Kur ka qenë hera e fundit që keni bërë një kontroll mjekësor, shumica e njerëzve shkojnë tek mjeku, vetëm atë herë kur kanë probleme apo ndihen të sëmurë. Ekspertët sugjerojnë që edhe nëse jeni të shëndetshëm, duhet të rezervoni një takim me mjekun tuaj. Një person i shëndetshëm duhet të vizitohet tek mjeku të paktën një herë në vit, ndërsa personat të cilët kanë sëmundje gjenetike të trashëgueshme, është shumë e këshillueshme që të kryejnë vizita dy herë në vit. Mbasi ju duket e çuditshme që të shkoni tek mjeku kur ndjeheni shumë mirë, por të dhënat e fundit, të cilave ju referohet, tregojnë se 1/3 e personave që kanë kaluar atakun kardiak nuk kanë pasur shenja paralajmëruese. Bllokimi i jenëve të gjakut është një tjetër problem, i cili mund të kuptohet përmes vizitave të rregullta tek mjeku. Po ashtu ndodh edhe me problemet me tensionin e lartë të gjakut. Personat që vuajnë nga kjo sëmundje shpeshherë anashkalojnë duke rrezikuar shëndetin e tyre. Të dhënat mjekësore kanë treguar se rreth 46% e sëmundjeve janë rezultati gjenetikës. Këto sëmundje trashëgohen brez pas brezi dhe është shumë e rëndësishme që të kuptohet që në fazat e para, ekspertët theksojnë se nëse një sëmundje kapet në hapat e saj të parë, pacienti ka më shumë mundësi për një kurim të menjëhershëm.